Dita e martë është e para pas 10 ditëve të fundit që nuk ka patur vatra zjarri në territorin e qarkut të Shkodrës. Kjo u bë ditur nga shtabi emergjencave civile të prefekturës, i cili njoftoi se vatrat e zjarrit në Maranaj të Malësisë së Madhe, në Turbun të Pukës dhe në Flet e Pyjet e Sriqes të Fusharzit janë shuar. Sipas njoftimit të shtabit në këto zona, punonjësit e pyjeve janë duke bërë disa sistemime dhe kontrole në sipërfaqet e prekura nga zjarret, ndonse ato janë izoluar plotësisht dhe nuk ka rrezikshmëri të përhapjes së flakëve. Për shuarjen e tyre kanë punuar rreth 100 forca si të ushtrisë, të ndërmarrjeve pyjore të zjarfikësve, të zonave të mbrojtura dhe dy helikopter. Shtabi emergjencave civile në prefekturën e Shkodrës akoma nuk ka bërë një bilans të dëmëve të shkaktuara nga zjarret, proces që do të realizohet në ditët e ardhshme. Ndërkohë raporti i zjarfikësve Shkodër dhe ai i Malësisë së Madhe gjatë dy muajve të fundit raportojnë të kenë evidentuar rreth 400 vatra zjarri, por shtabi emergjencave civile merr në konsiderat vatrat e zjarrit që kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme dhe jo vatrat që kanë ndjekur sipërfaqe të papërfillshme me shkura apo kontenjer me mbeturina. Gjithsesi, rëndësishme sipas shtabit të emergjencave civile është ruhet gatishmëria lartë e forcave dhe mjeteve për të ndërhyrë në çdo moment kur konstatohen zjarre. Për këtë arsye, gatishmëria do të vazhdojë edhe gjatë muajit shtator, derisa të ulën temperaturat.